Me qëllim të informimit të drejt rrëth numrit të shqiptarve të punësuar në institucionet republikane që veprojnë në nivelin lokal dhe atë regional, kryetari i kuvendit të Bujanocit Enver Ramadani kërkojnë nga të gjitha institucionet republikane informata zyrtare rrëth strukturës nacionale të punësuarve. Në institucionet publike në Serbi, në nivel lokal, shqiptarët janë të përfarsuar me numra një shifrora pa fare, ndërsa në nivel regional e atë qendror, përfarsimi është zero. Për këtë arsye, kryetari i kuvendit të Bujanocit Enver Ramadani ka vendosur të mbledhë të dhëna. Ju kemi dërguar 12 institucioneve të cilat janë në komunën e Bujanocit, edhe atë gjykatës themelore, gjykatës për kundërvajtje, prokurorisë, stacionit policor në Bujanoc, banjes Bujanocit, fondit pensional e të tjerave, që të na dërgojnë në afat 15 ditor dhe na kthejnë përgjigje të sakta mbi numrin e të punësuarve dhe përfshirjen e etnive në këto institucione. Një vend pune në institucionet republikane është kryesisht i paarritshëm për shqiptarët në Serbi. Bujanovci është një qytet multietnik dhe na duhen këto informacione për shkak të asaj se të shihet se sa janë të përfshirë edhe shqiptarët në këto institucione. Shqiptarët në përgjithësi, sipas informacioneve të cilat i kemi, janë të mangët apo thuajse as pak të përfshirë në shumë institucione shtetërore, ku bëhet edhe një herët edhe diskriminimi i tyre. Gjatë dy dekadave të fundit, edhe pse është diskutuar shumë për integrimin e shqiptarëve në institucione shtetërore, asgjë nuk ka lëvizur në aspektin pozitiv.